Zë me gabu duhet i ikin djenja për shembull Robi? Si ka ikin djenja? E zem sikur, zëre sikur. Po, zëre. Ke i qift, në qofë se gabon njëri tjetëri nuk duhet a bëjt reagoj, apo duhet t'i kthej shpinën? Jo, jo, dhe me. Në këtë rat, ky ktheu shpinën, nuk komunikoj. Në këtë rat, në këtë rat. E që këtu, unë bëj hapa mbrapa. E për shumë gjona tjera. Je i shkathët, po me tjera. A i djali, pas ki gabute, dikon që shpi bjena i se tamë. Qa me bo, o bu, të maru. Po së do është edhe a i më gutë, me njëherë me ndru koja. Unë gutë si shoku. Si shoku, a kupto. Shpete. A i jep mendimin për para. Kurse ky, a i jep mendimin, ky bën veprën. Ky e ka akoma më keq. Po thu që ky unë diku për Atina, unë zbesu. Jo, jo, nuk e kuptove. Bashku të të tajmë, se bë kjo e bërë. Ke njerës që flasin. Po. Dhe ke njerës që veprojnë. Në këtë rastë... A i foli gabim, po a i e regulon, kurse ky veproj gabim. Që s'ka në shansa me regulua? Shka duhet me meritu? Vallaj, vlavi madhe, të mirëdën që t'i ka fojët me këta televizora, se punë, do me thonë, ro, a i jo... Televizore, mërbota... Edhe kër jemi në televizore, une nuk e ku më donë, halo televizore, une e konë. Vazhdo në akumat e televizore. Amo, une prapi rrimë, bro, pa që për gjithë shka të ti duhet me meritu. Është veprimi. Duhet me meritu. Nuk është televizori, është veprimi. Cili veprimi? Veprimi. Cili? Veprimi, premtimi. Po ti, për, duhet... E, qysh ta lypsh e gjenë, zemra jam. Urdro? Qysh ta lypsh e gjenë. E pas ke lypë, do me. Qysh ta lypsh e gjenë. Do me thënë, me boj gabim unë i bimem të rathuti, e? Se e lypa dhe do t'a gjenë. Vare që ka quan të rathuti, për se e qënë dhe to të rathuti, po. Në qofë se boj gabim unë, do më gënjeshte. Unë nuk gënjeva, unë e bona pa asyve. Në qofë se bëj gabim unë, do më kërë shpinë në ti. Unë e bona e gënjeshtë ka tjetër, unë ato e bona pa asyve tu. Filo dhe me ndo. Unë e bona pa asyve tu. Po dhe me tjetërën mund dalësh pa asyve ti. Urna? Edhe me tjetërën mund dalësh pa asyve ti. Jo, unë e s'kom nevoj me kom të ato për gabim e tua. E vërtetësht, në ajerë mund bishë me këm të tua brënda. Po në këtë rast ti e hedhur, nuk e shot rati, ato, shqipe, shqipe, unë menaj që ti e gutë, se djali... Ashtu është. A do me të vazhdu pikinin, a jo? A do me të vazhdu qka? A do me të vazhdu, pune? Kënë? Aplikimin për shqipe. Cilën aplikim? Kush ka apliku? Unë s'ku m'apliku? Ka apliku. Për një hea? Ti e kënë dërport. A i kumpru dokumentin apliku? Po e kënë nër... Jo, a i ka pas vetëm interesin e lojës. Interesin e lojës. Jo, shumë seriosisht e murë, në bënë majkore. E, shive, ordi interes, urni interes, buci interes. Sa interesi ka më në mëna? Se di për ty, për ty. Krejt në interesë, më shive. Vetëm ti edhe ardi. Bile ti e di në Shqipët që këmë posë raportin me ty. E di. Shumë raport të mirë. Këtë djali e kone si qëtë me ty, o bërë. Po, prej fillimit. Prej fillimit e kone si... Unë ja këmë ka të zu prom. I këmë thonë prom. Këna full prom për ty, mirëdonë, unë ja këmë bërë mirëdonë, kër ka full me ty, që të ka respektu, që dhe në kërë një ndarë masë finës tonë, ta këmë bërë me dorë, dhe i kështë pizri. Së këtë qësi. Aja këtë thonë qëta? Aja këmë thonë qëta. Unë me dhe që Shqipi a shumë e vesme, kështu që e ka kohë për të vetë, këtë. E ka kohë, po kjo për dënë me shfridzur në ashta për lujë këtë situatë dhe... Ka drejt me shfridzur për lujë, se unë himi lujtë. Êshtë aji që shfridzur gjonat për lujë? Kjo jo. Qa shfridzur anës për lujë? Kjo s'ka shfridzur kërë. Do t'a themë kur t'jemi vetë. A, okej. Se nuk flasë të të... Unë po menoj që... Nuk duhet të dalë shkeqin së gjithëves, se ke kryuar një bazë. Po menoj që nga ka bo mirë, kjo largim, pak. Po... Që që kur t'afrojmë, që që ka hje. Hatë më rajtë. T'afrojmë me këmë. Po nëse është kësmet, ashtë unë, nuk e di që është kësmetën, se kom dojë... Pëllaj që është shqipë që e kush në i shkru në fotë, që e ka shruaj në alë, ti mu martu në mësherë... Nuk e në ka i këm asë unë asë të shqipë. Shkonë, martu është... Po, unë e për një që në ka bërë mirë që këllë argëm. E ki sanë të ofërë. Po, edhe po, i kom definu dhe se në nënkryjt e temë, që ka po du, që asë po du. Po, ti definon shumë gjëra, në fakt. Po dhe në mëshirë që atë e është? Po dhe? Po dhe mjë, e ka. Edhe që të delë, a ki balkonin ka flamurë i bili me e këmollë, pa?
Mirë shumë. Që e ki kjo s'mes qipër Badiova, na mujna me lapit poshtë. Po emocionova. Po emocionu, Djone. Emocionojt shumë. Po ne, one me bom... Po shdi qa thot. Me, one tut në diçka me thot. Me bom, edhe me që zotë, më martu ju dy. Se ku gjatë keqe s'ko? Dasën të trete, nuk besoj da bim dasën e tre. Prish me shok. Veç me fitu. Ka me të prish me thot. Kështu kështu jam të e menua atë opcion, vetë. Me vetë mu bëshin. Po. A da shtu ka dosh mu do. A gjellë, gjellë. Shumë mirë, bërë, bravo, dhe me. E, tash më s'pi thonë, ka njës bravo, dhe me thonë, që të në shëvetën që hinë gjuna. Shë, a, po, dhe? Qëtash është përfesh? Edhe ne, të zonë më nana që... E, mirë. A më pa bon diçka kës, edhe me pa mirë. Po nash, nash, be. Nash, se po... Ani nash, ani nash. Këtu ka nash, këtu ka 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 nash. Unë ja kompenzek të cigare, së men. Pse i hodhe mërë? Mi atë, se përsa që me kompenzek. Pse i hodhe, jo, pse i hodhe. Pse i hodhe, pse i hodhe. Ja, ja, këtë rahati mu bon këtë bërgvallar, jo, dikosh. Përveç një mbardhe, Linda, Kështë tjetër këta... Odri Liriona. Odri Liriona. Por rahat, je pe i promë që të stuka një goja se...